Klodian Braho u zgjoll sot në krye të SPAK-ut pas një procesi votimi në Këshillin e Lartë të Prokurisë ku mori 7 vota pro. Seanca zgjati rreth 6 orë dhe u mbajt e hapur për media duke tërhequr interes të lartë nga përfaqësues të institucioneve kyçe përfshirë Prokurinë e Përgjithshme, Ministrinë e Drejtësisë, projektin EU Justice, programin amerikan OPDAT dhe ambasadat e huaja në vend. Në këtë pozicion garuan 4 prokuror: Adnan Xholi, Doloreza Musabedhiu, Elvis Gjoka dhe Klodian Braho. Në rënd të prezantimit i pari ishte Adnan Xholi, i cili theksoi luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar si prioritet kryesor, duke nënvizuar rëndësinë e mbrojtjes së prokurorëve nga sulmet e padrejta si një element kyç për integritetin e institucionit. Më pas, prezantoi platformën e saj Doloreza Musabedhiu, e para gruaj që garon për kreun e SPAK, duke nxjerrë në pa integritetin, vendosmërinë dhe vizionin për një drejtim të pavarur dhe të bazuar mbi transparencën dhe llogaridhënien. Kandidati i tretë, Elvis Gjoka, theksoi gatishmërinë për të shërbyer drejtësisë shqiptare dhe për të udhëhequr SPAK drejt një faze të re, ku efikasiteti dhe integriteti janë standardet. I fundit për prezantimi ishte Klodian Braho, i cili gjatë intervistës së RFE-u për presione direkte dhe indirekte që ka përjetuar gjatë punës së tij, duke theksuar se tani si kryetari i SPAK-ut ka mbrojtje institucionale dhe çdo çështje e vështirë ka një zgjidhje të thjeshtë. Me këtë votim, Braho merr detyrën e udhëheqjes së SPAK-ut duke marrë përgjegjësinë për drejtimin e hetimeve të rëndësishme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në Shqipëri.